Mirë, kthehemi edhe një ngjarjes në Elbasan me të plagosur i cili sapo ka mbërritur tashmë në ambientet e spitalit Dhraumës në kryeqytet, por me forca të shtuara të policisë ashtu si kundër shohim edhe pas kolegut Besar Baraktare. Përshëndetje Besar. Klodi, përshëndetje. Ka pak momente që Artjan Çapja, i cili mbeti i plagosur në një atentat ndaj tij në qytetin e Elbasanit, është transportuar më një herë drejt spitalit të traumës këtu në kryeqytet. Fillimisht bëhet e ditur që 55 vjeçari ka kryer një ndërhyrje kirurgjikale në spitalin e qytetit të Elbasanit, ndërsa më pas për të marrë ndihmë të specializuar është nisur drejt kryeqytetit. Tashmë është duke u nënshtryer ndërhyrjeve, por edhe kujdesit të mjekëve një ndërhyrje më specializuar se qyteti e Elbasanit. Deri në këtë moment, në fakt sipas bluzave të barta bëhet e ditur që ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë ka marrë një plumb në shpatull dhe për këtë arsye i është nënshtruar ndërhyrjes kirurgjikale. Në fakt që prej qytetit të Elbasanit dhe drejt kryeqytetit, ai është shoqëruar me forca të shumta policie, të cilët e kanë marrë në ruajtje, ndërkohë dhe pranë spitalit të traumës ka forca policie, të cilët të qëndrojnë, janë forcat e Shqiponia, të cilët janë dishmëri për çdo lloj situate të mundshme, duke marrë në ruajtje jo vetëm të plagosen, por dhe familjarët në rast të ndonjë ngjarje tjetër e cila dyshohet që mund të përsëritet. Pra, ashtu siç kundër ka ndodhur në raste të tjera, për këtë arsye policia është në gatishmëri. Ka familjarë të cilët e shoqërojnë apo janë aty për të ndjekur afër të situatën, gjendje shëndetësore apo jo? Në fakt, Klodi, në ambientet e jashtme nuk ka familjarët, disa prej të cilë familjarëve që ja kanë shëshruar ndodhe në ambientet e brëndshme të spitalit, dhe për këtë arsye po që ndërë edhe po kujdesen, po ashtu dhe në komunikimet me mjekët përsa i përket gjendjes shëndetësore të zotit Çapja. Deri në këtë momente, si pas bluzave të bardha, bëhet ditur që ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë po ai nënshtrohet të gjithë mjekimeve të duhura për të stabilizuar gjendjen e tij shëndetësore. Qartë, faleminderit Besar për informacionin që përcolle.